pyetje që godet në mënyrë të drejtë për drejtë është kjo: çfarë gjethesh fiku je përpjekur të veshësh sot? Sepse sot rrezikon ose të vishesh dhe të mbulohesh me iluzion, ose të jesh i mbuluar me hirin e Zotit. Dhe vetëm njëra prej këtyre të shpëton, të shëron. Njeriu modern nuk shihet pas pemëve, ai fshihet pas strukturave që ndërton në jetën e tij. Ndaj miq, shumë njerëz sot vijojnë të fshihen edhe pas argëtimit, shpërqendrimit, ekraneve, serialeve, programeve të reality show, muzikës, lajmeve, konsumimi i pafundum i informacionit. Njeriu nuk ka më kohë të jetë vetëm me veten dhe Zotin, sepse në heshtje ai e di që herët avon do të dëgjoj pyetjen ku je, dhe shumë njerëz kanë frikë nga pyetja. Shumë njerëz normalizojnë mëkatin dhe fshihen pas tij në jetën e tyre. Gënjeshtra të vogla, kompromise morale, egoizëm, lakmi. Kur mëkati normalizohet, njeriu nuk ndjen më nevojën të dalë nga kjo gjendje, fshehje. Ai thot: "O pastor, po e bëjnë gjithë." Por fakti që është i zakonshëm. Mëkati mes njerëzve nuk e bën mëkatin të drejtë. Disa fshihen pas plagëve dhe viktimizimit.